Kiara dhe Efi vazhdojnë të kenë të njëjtat shije në stilin e veshjes, edhe pse duket miqësia e tyre ka marrë fund prej kohësh, por fotot në vazhdim, se cila nga vajzat e ka veshur fustanin apo rrobat e para dhe kujt i shkon më shumë, sigurisht këtë gjë do ta vendosni ju nëpërmjet komenteve që do t'jepni në kanalin ton zyrtar në YouTube, duke treguar se njëjta veshje kujt i shkon më tepër, Efit apo Kiarës. Sigurisht, vajzat mbeten shumë të bukura në stilin e tyre dhe pse kanë shumë herë ngjashmëri dhe bëjnë zing me njëra tjetrën, gjithë të cilat për tyre kanë fansat dhe adhuruesit e tyre që mendojnë se atyre u shkon më tepër se sa tjetrës.